kujtojmë që asistentët e tij do të jenë pikërisht Erlan Bitiko dhe Edison Gjoni dhe plotësojnë, pra formojnë këtë treshe të gjyqtarëve. Shumë tashmë gatë për të nisur këtë takim. Kujtojmë në xhamin e parë pikërisht Howard the Copes për topin e parë për diskutueshëm të kësaj ndeshje dhe i takon Vllaznis. Shumë tashmë. Është pikërisht Bradford i cili bën fintën, më pas Son dhe Howard në rrimë të realizoj të dy. Shtu njësë pra me dy pikët e para të Vllaznis. E ka marrë të shmë Wilson. Shkojnë Wilson i tiri mbrojët ish nga Bradford. Edhe pasit e Copes shkojnë drejtë fundit. Në vërgjë gjuan për dy, nuk e një qenoj. Në shkujtësi është Malik Carter. Nga me gjuaj e Lek Ndrej. Nuk arrin të realizoj, në pas të topën e ka marrë Ljasku, pasin për para për Copes, në to që shkon drejtë fundit, se ka topi sërish, nuk arrin të realizoj, edhe në shumë një shpirë për Vllaznis, dypë në një, shumë dësi e shurëzoj, Carter, në to që nga fërgjikë të pakën, të të në hapa për të rast Carterit, që të qoftë, topi takon në një Vllaznis, që të ka dalë jashtë, Lek Drejak, gjuaj dhe për drejak, ka shumë, ka që nërë, 0-5 ka njësë takim, Vllaznia në udheqje. E dy trajnerët në këtë takim bërë janë të huaj Pjantak në njërë një kra dhe Baletic në kra në tjetër. Shohem Ljasku, nga dhe debërtimi ti, duke se ka një faul gjatë debërtimi të Ljasku. Do të këtë gjuhet e dyja besoj sepse ka qenë në debërtimi e Siver. Në dy ishën mes javë kanë arritur një tregues ndoshta që nuk e kishin menduar në fillimin e sezonit kualifikimin në Final Four në Balkan Ligës. A dhe dhe diska historike për basketbolin shqiptar në këtë ligë. Shohim tashmë Ljasku në gjuajtën e dytë, është pika e parë e Utës. Ja dhe gjuajtja e dytë e sakt, pra është 2-5 rezultati. Pista tashmë me Bradford. Ende nuk e kemë parë me topin që do të rrimëgisht Leo Zve. Ja dhe gjuaj dhe Bradford, nuk shënon. Në kojë që të topin të bejnë, Bradford ka rrimë të marrë aty, po shënon. Shënon, 2-5. Shohet, topin e ka Wilson. 2-7, e kori gjë, 2-7, Vllaznia bejnë. Ja dhe Wilson, Rajzon. Rajzon, të gjithjet me një e me këtë repish. Ja me 2 pitu dhe ishtë ashtë për Vllaznia. 5-7. Edhe një Lek Drejak. Lek Bradford dhe përshon po e gjuan vetë. E ka martë në Gabriel Copes dhe niset Wilson. Shohen Wilson i cili depërton. Dhe isa në moment e refund me tabel. Sak Bazen, 7-7. Shumë interesant. Kemi faktën 10 lojtarë në fush 7 janë të huaj. Dhe po, ja dhe gjuaj, ja. Nuk arrin shënoj zvet, Copes, është personal, ka barazuar dhe një, 9-9, do të kërë dhe një gjuajt e të lirë me sa duket. Ka faul, e Copes, gjatë debërtimit. Ja, në momenti. Edhe gjuajt e lirë tashmë, me Eri Copes. Rëmë realizoj, e kalem të udo në avantaj tashmë, një pik, 10-9. Pas 3 minuta veloj. Shën Bradford. Malik Carter. Pre që dali zvet nga bloku. Ja dhe gjuhet e ti me një për 3. Gjuhet sakt. Sakt. Duhen shumë të qedë dhe të qirë në emocionit të huajt e skuadrës e Vllaznis. E marrë vësivër, po gjuhet për realizojnë. Dhe kanë kaluar dhe një Vllaznin avantaj në 2 pik. Dhe po që në mesa duhet kemi një falë në sulj. Të shojmë momentin. Tu nuk është pjesë e faulit sepse është në zonë, po si të qoftë leta i them dhe njerë të kloja. Shumë një Vllaznis. Kërkon një skem, Bradford. Bërën me lakë. Kërkon me zëdo të ndikoj të faktik të uta i në pëjimin me si avë. Ja dhe gjuajtja, pa e kujdi për kartë. Kërkon që këtë në tabelja ka marë. Ljasku me vëshqishtë njësët. Pasën të Copes. Kovë pasën me njerë të gjithë Senagoli. Një gjerë të njerë të Gorea. Senagoli
nga ky poshtë ka një dublimbe në fund ai gjuan, por topi duhet të bëj jashtë. Don fallu sa gol të gjithëtar. Por me shëtu të topi ka dalë jashtë si takon me një vllaznis. E ka marrë sërish Bradford organizimin. Topi tek zvet. Gjuan shpejt për 3. Nuk shënon, në kërë që të shkëtë në vete ka marrë që kërështë kartë, i qëri me tabelë, nuk të realizon. Të poshtë një lekë ndrejaj, dhe për 2 shënon, ka një të gëmë vogël, ka rruta të lishë tabelën, 2 e rjeshtë i e mori Vlasnia, topi në tabelë, është me 4 plus, tash me Vlasnia. Shohet, Wilson. Ja dhe gjuhet e ti, nuk arin shënoj, në shpesit tash me lekë ndrejaj. Do t'lua një menim në sëra gollën, të rishet, të kja pasur dhe një Howard, pasit e kësvet. Po që ka marrë Wilson në tabel, për shënë fort. Lasku, pasit e kësena golli, ja debërtimi ti i parë, marim të realizoj, po shëti i parë sot. Ja është me 2 plus Vlaznia. Ja vinja Bradford. Pasit në qëndër. Shumë shpejt, Malik Kardi. Nuk është ai pozicioni ti, po u vendos shumë mirë poshtë dhe me atë kthesën e shpejtë la pas mbrojtjen. Kështu që kalon në 4 plus Vlaznia. Las. Ja vjen te Gorea. Shon do të bëjë sana gol. Dhe ka vjedhur. E ka vjedhur Beton, i cili shkon vetëm. Arrin me këzhytje. Arrin me këzhytje, ta çojë në avantazh. 6 pikës Vlazni, ndërko që Teuta jo vetëm që do të bëjë një zëvëndësim, sepse bëjt gati për dyrë në lojë Kevin Brown. Kevin Brown, një nga 2 afrimet e janarit për Teutën, sot debuton, ndeshin e të mërkurës në Balkan Ligë nuk u aktivizua, sepse kishe vetëm një ditë që ishte afruar me skuadrë, dhe sot luan të një sindrimi parë dhe shtu ilu Vlasku. Po ende për të aktivizuar është dhe Broiles tek skuadre të Urës. Gjuan Kopës nuk qënon, 18 me 12 u dhejtë Blasnia. To për para. Dhe të shkon tek Howard, edhe një Bradford. Ndërko Carter, nja dhe Lek Ndrejaj, rejtë fundit. Një pas i Howard, nëse një ka parë e fort në mëndje. Një ka i pasirin, që në divin dhe poskorshit, dhe topi ka dalë jashtë. Si dhe qofë, sumi të akon të Urës, e ka marë Wilson. Del Gorea. Pasin të Kops. Kops krehet. Nuk e rinqime, nështë të ka një fal. Nuk e shumë dhe topin drejt koshit dhe në fund, sepse duhet ka një pengim atë të këdora. E kështu dhe të kemi dy gjodhe gjira, dhe ashmet Kops. E shumë dhe tarë, cili gjodhe gjira një realizon. 2-6 që ka një përshindet të lartë të vija gjodhe gjira. 4 minuta mbeta nga kjo periode e parë. E shënon të parë. E da shpër të dytën. Realizon të dy nga dy kopës. Dhe kështu diferenca ullet në 4 pik. Në ende në avantaj. Bradford të kënjek në drejaj. Kënjek në drejaj. Kënjek të këmallik kartër. Kudë mes dy vete, bëdojë të pasen e cep, aty zvet, me ta vetë sak, 5 pikësër zvet. Dhe shërën me përgjësi kuptojnë me njërë tjetërin, një për tolën e merë Wilson. 20 me 14, shërën Kops, Gorea. Ndërko dhe vërdimi, një Wilson. Këtë një mbajtje, thotë gjyqtari, për një falë. Ja dhe një momenti, ja mbajtja nga pas e Malik Carter. Kështu njës nga vjansore me 14 sekonda. E ka topi një sëra golli. E një Wilson. Pas blokut. Në to që ja i gjuhet e Kevin Brown. Êshtë aktivizuar në disa skuadra për para sa të vindu të këtë ruta. Mes shumë skuadrave edhe në Kosovë. Ka luhet e para në kampionatin kosovar. E sakë, Howard realizon.
Wilson. Vjen gjyra për 3 Wilson. Ka shumë lojë 1-1 nga Teuta. 22-14. Në Bradford. Është një mbosh në lojë. Gjuan vetë për 3. Nuk e rrisëron, nuk e jave më vetë për në vetë. Dhe ka një problem shumë të madhë Teuta që është tabela. Atë që dhe trajneri a tha dhe ja korrigjoi. Tentoj t'ja korrigjoj dhe ja përhoj që përmëndjen. Do t'kemi një ndrim tashmë, duket se do t'futet Hamati në lojë. Sepse është një problem madh tabela dhe është... Në themi ndoshta dhe një lodhje që ndjehet në skuadrat e Ulës, kanë luajtur të mërkurë, një ndeshje shumë, shumë agresive dhe intensive. Tani Hamati në lojë dhe shullur hyse në golli. Shullur hyse në golli. Ndërsa që të gjatëmija të një ndërin, sepse në dojë është Bekteshi. Në duhet në shturë, në rrishtë Carter. Ja që në gjuetën e dytë Bradford, 23-14 u veqë. Vlasni e madje 24-14. Në pa besushme në shpinë e tyre, të uta në periode parës në minus 10, 2 minuta nga fundi se periode parë. Wilson, edhe përgjimi ti, nuk arin shënojnë, ka falë, këtë gjyë dhe tjera. Ja dhe jemë momenti i depërtimi duket, në nërkundi që ka vendosur, ka mbështetur këmbën kejgjë dhe mund këtë dëmtuar ka vidjen. E sakë gjyë dhe parë. Shënë tashmë gjyë dhe në gjyëtë. Ndërkohë që ende, si shtam, është në stollë nuk është aktivizuar Broiles të skuadrën të Utës, që bëri një ndeshje të mirë të më kërë, që ndeshje e parë. Sver. Ja dhe Bradford, gjuan për tre. Nuk ka shtuar. Nga marë vetëm në belë. Dhe ja dhe gjuan për një vetë. E ka zëtruar Wilson. 2 minuta nga fundi kse periode. Në në pinë, ndërkohë që Lasku bët gati për tyrë në lojë, që në këtë ndrojë. Duke do të kemi një rotacion më të shpesh të këtë uta sot. E Wilson kërkon vetë ndrim. Kërkon vetë ndrim Wilson sepse duke të ka dëmtuar ka viljen. E kjo është patirë një problem për të uta në ishë një nga shënusit më të mirë të kësa skuadrë. Nërvoj që ka gjuhet e tjera Hamati. Realizohen të parën. Shohem të shmërë dhe të dytën e Hamadit. Realizohen në dhinë nga dhinë. Ka duhet të edhe a i të mërkurë një ndeshim një aftë një, që do mos në mbrojtje. Sonda. Vektejshin. Gratë një dhinë dhinë të këtë vlasë një. Gjuhën Svet, Sak, që është trepishin i ti i dhytë sotë. Ja dhe Wilson që e shohën tani në ekran, në problemi që ka në kavije. 27-17, e ka trepishin dhik zvet, i në tit të 8. Dhe ka Kops! Kops! E ka zhudje, do të zhjojnë të tijet. Dhe të e ka njëzë, në është të një marë shullet. Dhe Kops! Dhe në zhjudje në ti të zakonshme, dhe të këtë publiku. Zvet! Iqber nuk e ka parë, e ka shkirë, vijen në kohë. Gjënë për 3, e dhe këtëshë, sa, realizën për 3. Dhe është me 3 vjetik vazhdimë në periode në pashkërë, dhe njërë vijen pak në parë, shkërë në që si ka përqërë për balë në 2 mbrojtëve. Në do këtëmi të kësumi, 3 vjetë me 9 vjetë, pra është, është një jale pasi ka buar, është një sumë që ka sjellë 3 vjetik për vazhdimë, një pozitive sepse janë dhe shumë trefikse që ka shumër vlasnje në këtë periode parë. Tani do të futet Darakaj dhe do të ullet Lek Ndrejaj. Ja dhe njerë interceptimi pak në parë. Ndërko dhe duket edhe topi që ka dalë jashtë i Howard. Ndërsa Broiles bët gati ty në lojt e këtë Teuta. Shojnë Brown. Kevin Brown. Tek Lasku. Ja dhe gjyët e ti për 3. Kevin Brown, një realizon, e ka marrë Howard. Shohen të shumë Bradford, i cili pret shpar do t'i thot trajnirë, sepse ka pak sekonda.
Ndërkohë që i thot trenerit kroat të presi sekondat, mos nxitoj. Tani ka 7 sekonda shumë i tyre dhe futet Bradford, ja devërtimi i tij. Dhe nuk ka rishënoj, e ka marrë shpejt Gorea në tabelë dhe niset Brown. Brown e si pason Crown tjetër, tek Lasku. Ndërkohë që ka 9 sekonda, 7 tashmë, Lasku devërton, më mëndër e fundit Kops, gjuan për 2. Nuk është luar, i nuk dora madhe, asë e ilusionon, dhe të përfëndon të edhe parë, 30-19, Vlasnia pra u dhejsh, në Durrës, ku ka probleme se pare të rrë, shumë pozitive. Në dëgjuar plan tak është vërtet kënaqësi të dëgjosh një profesionisti ai. Le të dëgjojmë dhe le të shikojmë tashmë çfarë do ndodhin pushë. Do të ka një faull tek Hysena Golli, do të ketë dy gjëra të tjera. Kale, shkallu, i beteshin, da ju se në gollin nga pas. Kjeta i bygjë dhe gjira, ndërko që fitim Teuta e ka... Pra e ka ullë tani dhe Kops. Duan vetëm me Brown. Pra nga të huajt. Ndërko që Wilson nuk dëmtua. Nuk vjet nëse të ktet. Kops duhet i 10 minutë të shërko Broiles. Ende nuk është përgjë sot për Teutën. Sa Vlasnia pak është vazhdon me formacionin e parë. Do ta shmoj Howard, që do të luajë 1-1. Ti duhet të shpejt, do të shënoj Vekteshi. Dy tre fiksha sot Vekteshi. Ndërkohë tani do të aktivizohet Broiles. Po Dasku duhet të mbron zonë tashmë Vllaznia, ja dhe gjuajtë për 3, e saktë. Ndeshën të rejë gjuajt e që ta gjendë dhe koqen parë, për si dhe qofë mos arroni, është vetëm ndeshë e ti e parë sot me panelën e të udës. Dhe me shumë pesë këtë repikë, se të ullë diferencë të një në nëm pikë. Shkojnë Howard. Gjuajt e Bekteshit, së ishtë për tre, nuk se nëmë, për Hamati ka marrë të në bejë, njësët me shpeci Brown, e i ka marrë organizimin, je pak shpeci lojës. Shkojnë, vjen në Hysena Golli. Lasku, ka rridhë të që drejtë fundit, Raka i ka mërë Tomi Nabel. Gorea, Red Borne, për nënë falu nëse duke, 36-24. Shohen, Brown. Dhe Broiles, shkon drejtë fundit. Gjuan përdu, sakt, sakt, realizon. 26-26 dy veta kështu që duhet ta hap dhe kështu bën për Broiles pason. Kërkon me njerë Hysena Golli, ndërkohë që pason me Brown, Brown dhe Hysena Golli që i kthehet dhe në tabel sak, ka ndërtuar një të treja kanë qenë aty brenda zonës blu, një distancë shumë ngushtë, por kanë arritur të gjenë pasimin me njerë tjetër dhe kështu diferenca uli tani në 8 pikë. Ndërko, Rakaj. Dhe vërdimi që duhet ka hapa, ja në shumë një moment, që po një kësa, e ka në gjithë në kratë të dhe. Shohen dhe shpët pas pushimit, që ka Hysena Golli, Gorea. Dhe po që, ka një pas aty, tek Broiles, gjuën, e ngre trajektorën, dy gjuën e dy poshë, dhe ka një shpetin Broiles, dhe ka ullë diferencën në 6 pik. Edhe njërë, dhe këtishë. Ka ndërhyrje nga Brown, shtu që është faul, ka ndërhyrje nga pas, ka dashur që i vjedhë topin, po duket ka shkaktuar faul. Dhe po që do të kemi një jetë ndrim, Bradford do të fulet në lojë dhe do të fulet Leo Zvet, do të fulet
shumë minuta që duan, rriesh, 14 minuta rriesh, që që tani ndrohet dhe ndrohet dhe njerë Bradford. Pasi që për e 4, 6 sekonda, dhe një gjithoj që gjithoj, Howard, Rakaj, për 3 rakaj, sa, 2-3 piksa Rakaj, 2-3 piksa sot, dhe ku shdo që po gjuan dhe Gvozdia po shënon 3 pikë, është një sulm që prodhon, është 39 pikë Vllaznia në 14 minuta. Prefiksi i ditës sot nga Kevin Brown. Dhe ja ku jemi dhe njëri 6 pikë diferencë 39-33. Carter, ja dhe Debertini. Nuk shënon, ka kënë falë të gjyqtari. Miset, Brown, i shpejt, jap të Gorea. Dhe që i futë në zonë, me të djatën me tabelë, nuk shënon. E këtë falë në shëtë këtë shmija, gjithar të Vllaznis, Howard duke të shdëmtuar, këtë shumë dhe njerë nështë për sëritin e aksionit, shikoni dhe njerë se si është për pjasë në fund, dhe po që në lekë ndrejë të thutën në loj, do të ndrojët Howard, ndrohet pra Javis Howard, ka marrë një goditës gjatë për klasës fundit. Dhe do të këta një bygjët e lira për Gorean. Para jo e sakt. Dërko që për shumë minuta është Copes që ndronë në stoj, pra Wilson pati një dëmtim, dhe vështirë të futët sërish, por Copes ka rrët 5 minuta në stoj, pra të lëuta. Dhe që diferenca është ullur të një në 5 pik. Ave Tobi, tek ndjekin dreja. Bradford. Edhe një lakaj. Edhe një gjuën për tre. Që në në që rame. Edhe ka marrë Brojles. Shojnë Brojles. Do të putë mes 2 vetve. Edhe ka unë për Tobin. Edhe rikuperon Hamati, shë aty poshtë. Dhe fal. Dhe fal duket. Është Rakaj që ka shkaktuar faulin. Ja dhe një, shikoni se si futur mes 2 vetëve. Ndërkohë që këtu e ka marrë Tomin Hamadi, ka dashur gjuaj atë poshtë me tabel, dhe ja, e ka ullur dorën Rakaj drejt supit të lëtarit. Dhe Hamadi është sot i sakt në gjuajt e të lira. Shohim tani të dytën, Copes do të futen në lojë, shohim këtë do të ndrojë. Realizon Hamati 2 nga 2. Do t'ullet Hamati. Dhe ndoj Copes. Dhe tre Amerikanë të një të këtë uta në fush. Një do të Vllaznia po ashtu. Dhe një Bradford. Dhe një gjithë në gjithë. Nuk shënon, për në të bile ka nga Copes. Sa për t'ullet me një rebound. Jep Brojles, dhe një ka marrë organizimin Brown. Shohen Brown. Dua një me një me Bekteshin. Dhe po e kërkoni së në goli, dhe më pas i vjen lartë për t'i bërë një blok, që Brown të depërtoj, pas i të kërkoni së në goli, ka dublim, ndër në fundit e ka Copes, shumë e vështi, 3 sekonda gjuën. Nasër si të stonë Copes. E kërkon të ndikur ta mbështes më tepër. Se të është disi i qetë. E diferenca të një është më të një pi. Vidëm një Vllaznia arriti në një avas. Neven Plantak që i fletë pikërisht lojtarve të ti në stolë dhe pikërisht Rakajt. Mesa duket për ndoshta faullat. Nuk kërkuam një shumë që për në dhe qëtë. Ja, kjo është Carter, dhe për tonë, është bëhë kuore për Pastor nga Copes. Që stani, sa më fëtë në lojtë të këtë uta. Shoj,
ishte na gol. Ndërkohë që bëhet gati Svet për të hyrë në lojë tek vllaznia. Gorea. Dhe përton ai ka faull. Momentin e depërtimit, ja shikon edhe një herë në fund. Kemi një ndrim, por është dhe pushim, një pasim, gjyhtari. Ja dhe blogu pak në pari, kohë. Për tre, por në dysh dhe mos dëbërtojnë si në 2-3 rastet e fundit, e mëtej i flet lojtarëve të tij, mos flisni me gjyhtarin, mos protestoni, pasi në dysh shtojnë nervozizmin në vetë radhët e tyre. Ndërkohë i kërkon me që në sëmë të luajmë me një skemë të quajtur me numër 4, dhe ta shikojmë sepse tani e kanë sëmë me njerë. Barazohet loja, mbetet 39-39, shikojmë tani. Bret, bret për balla Brojles. Ndërkohë e kasë bret. Brojles. Edhe të uta luajmë me një skemë, dhe lartë, kovë, bën blokë. Brojles dhe bërton, në punë gre trajektoren, nuk shëron, në shëtën e kovë me tokë në bejt aty, dhe falë. Ka shumë falla vllaznia në periudhën e dytë. Ne shkojmë edhe një herë momentin, është problemi i tabelës që Teuta e pati në periudhën e parë. E kjo ndoshta po i detyron vetë shkakun falla. Por në një farë mënyrë duhet të ka ngecur pak shumë në vllaznis, sepse kanë që shënoi 30 pikë në periudhën e parë, tani në 7 minuta të periudhës dytë ka vetëm 9 pikë. Natyrisht që përqindja duket nuk u mbajt konstante, po dhe kanë marrë më pak përsipër në gjuhet për 3 pikë. Dhe kalon tani të utën avantaj, për e pa më gjëndesh tani në fundin e periudhës dytë, ndrohet Gorea, që vazhdo në tjetë kopë, që sërë në Lek Ndrej. Dhe përtonaj, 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 dhe ja ky është momenti kur janë përplasur dhe më pas ja stori të udhës kërkojnë edhe për hapa për rastin e fundit për vllaznin e shkurtër dhe Lazanin në lojë Lasti në të rikëthehet dhe shënon të parën dhe shmën Lek Ndrej. Zetë rezultati, po e dita jo e sakë në bedet kështu me një të diferens në favor të utës. Me Brown, shonë që stanë. Në do bëjle spret blokun, zjetë ka unë tjetër, në ledhë dy mbrojtës rrët vetës, në do që pason të kështë stani, që stani cili kërkon apësirët e ti për të gjuajtur, pa e kujti për ndoshta, edhe në Bradford. Pastor, Brown, kërësën e golin. Në gohë që ka humre të hitë në shumë që në golin. Kërëkon falë të gjyshkari. Dhe gjyshkari, kërëtë dhe i bëm palemrin trajnerit dhe unë të shkëse të këtë, dhe këtë protestën në falë, dhe nga falë të ki. Dhe kohë që le të kemi të kjojë dhe të shikojmë në të rast përshëritur, sepse për të kërëson gjatë të rruta për të rast, si të qofë. Edhe njerë, zbet, gjuën për trakë. Nuk shënon, e ka marrë dhe një kopë e stonë nga bedjë. Nisë të shpa, Brown. Në një pikë dhe ishte uta, 2 minuta ka perioda e dytë. Nërko që ka një falë. Ka një falë, ndoshtë të një gjësor e gjia do të akordoj, do të rikëtejnë një momentin e një sinagogë që të uta protestoj gjatë. Ndrohet të një sinagogë një që duket. Madi Jove në trajnje ka kërkuar për një moment. Mali Carter do të rikëtejnë në lojë tek vllaznia. Nuk e shënon të parën, Brown. Shënë dhe të dytën e Brown. E që diqme nuk shënon asë një të dyja. Në marrë tashmë Lazar. Ka marrë dhe
8 minuta vetëm 10 pikë vazhdia, duke krahasuar se sa shënojnë periudhën e parë. Sidoqoftë është diferenca në vetëm 1 pikë avantazh. Tjetër faull tash. Do ja dhe një moment i pak më parë. Pasimi Brown, kalimi i ysën e gollit. Zgjuhet në fund. Është punuar dhe këmbra e Lekdrea, por ka shkelur këmbën e tij, nuk u kuptua qartë. Dhe kërkoj faul, por Popi doli jashtë në pas. Plus 2 në këto momente e uta, të shohen dhe këtë gjuhet e tjirë. Ka shkaktuar shumë faula vllaznia gjatë periudhës 2. Alison Shestani, plus 3. Nisë Bradford. Shqestani, shpejt e kjaskit. E ka rritur shpejtësin e lojës të uta, në të këtë aljash për këpunit e shëtë Bradford. E ka rritur tani mund të temë që po reagon në këtë shpejtësi të lojës të Vlaznis, e të regon pa tjetër fillimin e nga dajtë të urës. Dovja ndikon, e mes javës. Shoj, jashtu. Jave, blokimi. Pa, i qëllimshëm. Antisportiv nësë duket nga Shestani, me fairplay, pa tjetër jep dorën kundërshtarit e ti. Ja të shojmë dhe një fallë, shikon e një momenti. E ka ndalur pra në sfut, një fallë taktik për të ndalur kundërshtimin, mirë po, është dhënë fallë antisportiv. Një fallë të gjithë antisportiv Shestani, do të tjerloj me fallë, që do të tjerë në rëgjeshëm. Para jo e sakë Malik Carter 23 me 20 pra mbele të shtu rezultati Vazhdim që kanë një gërë që në qëshim ka në një dhe që në qënon të dytëm e realizon në topi nga vijan sore po për Vlaznin se të ishte fav antisportiv kradash me Vlazani Soli Lovën e Howard. Dhe po, pasi jo e mire kam bjetër. Dhe falën të sportin në kraun tjetër. Falën të sportin në kraun tjetër. Një shturje letë të vëzlis. Qikonë një momentit. Êshtë një pengin nga pas. I Malik Carter dhe Jasko. Që i ka naluar kështu kundër Sulmin. Dhe kjo është arsyeja se është dhënë faul antisportiv. Tani Carter do të ndrohet dhe zvet do të futet në lojë për Vllaznin, pra me 2 pikë diferenca, 51 sekonda nga perioda e dytë. Perioda e cila në fakt ka patur shumë ndërhyrje nga gjyqtarët, ja zakonisht shumë gjë të tjera. Perioda e parë ishte më e shpejtë, më e rrjedhshme, më shumë aksione dhe kosha. Perioda e dytë kemi parë shumë gjë të tjera. Që të dodonim që të shinim lojë dhe jo protagonizm nga gjyqtarët. Shohen Kovë, Jasku, Shestani, gjyët e për tres! Shumë ndërprerje loje. Shumë gjyre tjera, ja humbin bukurin lojes. Plus 4, komendit e uta. Komendit e dukën e Bradford, në shënën të dyja dhe ujtë diferencen. Plus 3, e shënën të uta. Shohen, që stani? Stani të ditë, dhe përdo në zonë. Në fund, që dhe fa. Që dhe fa. Në 10 sekonda në këtë përre dhe dytë. Ja, momenti. Në të dhe shumë dhe.
Joey Broyles, Dead Brown. One punch is done. Zonë Pakistanit, dhe nga 2-5 për gjeshtë të Kodrani, dhe nga 5-5 të një tërë të utën, dhe nga se vëllë të vëllë të jetës 10 sekonda, Fred Bradford, 5 sekonda, pasën të Howard, Lek Mreja, vetë për 3, gjua, të rapikësi 3, të ti sot, dhe përfundon, nuk kamë të utën, 28-26, një loje përqyshme e knajshme, me shumë dëhyrën e gjyqtarët, por duke parë kështu që me një diferencë kaq të ngushtë lejon patjetër për të pritur periudhën e parë. Ndërsa në krahun tjetër të Uta e nis ngadalë, tregon lodhjen e impenjimit në javë, por me dy tre ndryshime trajneri Baletić gjen ndoshta lojtarët që për momentin duket se janë më në formë dhe tani i aktivizon sërish nga minuta e parë e kësaj periudhe të tretë. Ka një diferencë madhe me 10 pikë për në favor të Vllaznisë, por me një lojë më të kujdesshme ndoshta në periudhën e dytë. Nga Teuta sidomos brenda në zonë poshtë koshit dhe duke fituar shumë falla arrin pra që ta barazoj dhe të kaloj në avantazh. Megjithatë Vllaznia natyrisht nuk është dorëzuar. Diferenca është tani inekzistente sepse sapo është barazuar 48-48. Si të shikojmë janë 20 minuta që do të jenë shumë të luftuara nga të dyja krahët. Shohim nisën nga golli. Te Kops. Brown. Në debutimin e tij. I parë sot i mirë me Teutën, deri tani ka shumë 2-3 pikësha Brown. Edhe Broyles me debutimin e tij ka luajtur mirë, pra ka vetëm ndeshjen e dytë me Teutën. Duhet patur parasysh kjo, por në krahun tjetër patjetër që duhet të përmendim faktin që edhe për Vllaznin, faktin 3 nga 4 huajt sot e kanë ndeshjen e tyre të parë zyrtare me fanellën e Vllaznis për te ndeshjet miqësore që janë zhvilluar gjatë janarit. Shumë të fishtë, Shestan. Ndalon dhe gjuan vetë, nuk ka shnuar, e ka martur David Howard dhe njësit edhe një Carter, Malik Carter, Lek Mbrejaj, Zvet, është një lojt mirë sot Zvet, 3-3 piqa, në goja dhe të përtimi, Isak, Valizon, Lek Mbrejaj, dhe të këtë dhe një gjuhet e bjek. Shtu për të uta, në këtë periodë që sa po ka njësur, ende nuk ka shnuar, dhe si redhoj, Vllaznia dhe Rika marrë dhe njërë avantaj me vetëm 2 pikë, 50-28, tani dhe gjuajtën e lirë, e sakt, pra kalonë plus 3 tani Vllaznia. Shohen Brown, pra Copes, nga ajo që ka mësuam gjatë pushimit, është dëmtuar në kavilje dhe nuk besoj të aktivizohet më sot. Në tërë që ka një pengim aty, dhe rende e ka topin, gjyqtari ka parë, duke të diqka, shohen, pengimi, ndaj Brown, vëndë në zonë, vëndë pat top, Mali Carter që e fërtej, në që e kërëfën të falut, është për plasim e së dyve nga së dyve. Jadë një momenti, në fakt nga jo që ka qëmë në përsëritje, duket në fakt e pavullneshme. Shtu nuk është akërduar falut, e është ndaluar lojë për parë nëse Brown është dëmtuar. Që të qofë? Pavullneshme. Shpet, jadë falut, Brown dhe Carter. Që i takon Vllaznis. Në gjëgje e shojnë me Storri Wilson duke qaluar. Vështirë që të aktivizohet sërish. Në edhe njërë Bradford. Shojnë vjen me Howard për blok. Bradford, gjeri asht. Dhe nësa vjen nga gjua tje. Jo e sakë Howard, për nga bere ka marrë se në goli. Në shtre vetve. Dhe njësë dhe një Kevin Brown. Kevin Brown drejt punë i gjurë hapë në sep, pak i ujtë të topë, si në qatë të ka Gorea, edhe një të Kops, Kops dhënë qesën të një vërshën, ka për një tarë një falë. Nga Rush Wilson,
cili thjesht për i flet të tive vështirë të aktivizohet sërish, nërko që ja të shohem dhe njërë fallin, duket një dore Malik Carter në fund, ajo ka bërë pra që një topin Kobesi dhe të shkartohet fallin, pra nuk është falli Howard, a i ka protestuar, pra nuk është falli ti, është një Carter, nërko që lasë dhe të zhvedi një në loj, ndrohet, mesa duket Brown, në lojë është dhe njërë Lasku. Jako është Lasku, gati për lojë dhe njërë. Në tani gjyët e të lirat të Kops, pas këtër 2 minuta e gjysëm, ndosha janë pikë dhe partë në të rrëtë stres për të rrëtëm. Jako është Wilson. Ka të nëzuar ka vidjen pra, stan gjatë periodës së parë. Tani një nga dy shënon Colts mbetet 51 me 49 me plus 2 udhëheq. Vlasdinja në të transfer. Son Zvet. Ja lua një me një Howard në gjerë jashtë të Bradford. Edhe një Zvet. Gjeri gjuan për 3, nuk shënon. Howard ka mërë për në bet. Dhe gjyhtarë ka bërë një foul. Të duhet është të Colts. Një luftë të fortë të Howard në tabel. Duhet të fortë mes të dy qëndrave të TU. Dhe shikon edhe njerë momentin. Një se si ka kërshyur mes të dyve dhe ati Colts duhet ka shkëtuar foul. Që që takon dhe njerë Vlasnis. Dhe ko që ka vjetur Vlasnis. Njëse për para pasi nuk e je por vetë të fundor. Njështë të Colts që përëndisë të sili. Një përkaquar vetë drejt. Zvet. Shestan pasin të Kljasku. Kljasku i zonë blokën e Kops. Kudet dhe në fund Gjurjas. Kjo është Shestani që kumë pason të Kljasku. Nuk shënon. Ndërko Kops e ka topin. Kjo e i kur topin e kontrolu në numër e fundit. Neshpesi, Bradford. Howard në Gjurjas. Svet, dhe në fund, në fund. Blokohet në Kops. Me kokë forcimi, Zvet mund të gjithë pasuar. Edo pas i gjasë në Susana Golli, në të abel, në të shkruar. Edo në vedë më dhe një, dhe në të gjithë në të abel. Që anon, ja dhe pjanë dhe që i flet Leo Zvet, sepse duhet kishë pasuar në të rast. Dhe azoj dhe një loja 53 dhe 53. Pa tiri që në të përër të utën është surpriz. Kjo vlasdi me lojnë që përshvillon. Së dytë me shumë, shumë konkurencë. Në kujtuar që Partizani ka fuar 3 Amerikanë, Goga ka fuar dhe një të pest, një të huaj të pest. Ashtu që Kanza ka të shumë 3 Amerikanë, Euda 4, Vazmina 4 duhet. Ka janë përforcuar skuadrë, për herë dhe parë, për herë dhe parë është Kim dhe Steve në Superligën Shqiptarë me kaj shumë djetarë të duaj. Pa tjetër që duhet i përqafojmë në këto investime, këto afrimet të djetarë të duaj. Këtë kujtuar që në fundit shumët janë përpërduat si të mos kandinatën në Kosovës nga shumë Amerikanë që zbukuruan kandinatën e tyre dhe vazhdojnë të angrenë sezon pas sezon. Këtë i gjithë e Shestanit. Dhe me pushim ka shumë fjantak, me pushim ka galuar të uta dhe një në plus 2. Ishtë në stolin e Vlasnis. Se ishtë shumë shumë me përgatim të shumë të shumë në mrejaj. Ja dhe pasi, ja një skema shumë dhe në fund e rjeshme arim pasolje në mrejaj të Howard. Pra, 55 me 55, edhe një barazin. Një ndeshje cila besoj është barazuar mbi dhe dherë sot. Son të ashtë Colts. Arim që nëri një pjantak. Në cili një fjetë dretarë të ti pra Howard. Në pasë dhe stolit për mbrojtje. Plus 2. Dhe të shë.
vini duruar dhe të janë bakë se ata përshënë shumë letë nga gabinët tonë. Ja dhe gjua dhe Howard nuk shënon. Po të nabeni, këtë rëmullë përfitonë me Leo Svet. Po të ndenë drejë. Në fund pasonë. Dhe një ashtë Howard. Në gjithë dhe njëtë të bretë po rëzirë të ndonë për tre. Nuk shënon. Dhe ka marë ati një mënyrë flipper i në temë. Si loja flipper së të pjasur topi. Gjashtë atë e në duar dhe retarë dhe se ka dalë jashtë. Si dhe qohë. Korea pasi te Kops që është poshtë, ai është dominues. Është dominues. Aty poshtë është vërtet vështirë për ta mbrojtur, për ta bllokuar. Po dhe mbrojtës është se si Kobe mos shkoi tek ai. Aty e poshtë, ndryshe shumë më vështirë. Beto. Dhe vazhdim një. Një po shikojmë se të ka ngjesur. Bek peshi për tre. Juan, Losak, Howard. Po me Gadalias, Gorea ka prerë në fundit. Do t'i dhe njërë shumë i për vlasdi në vija ansor me 14 sekonda, ka i ndrim, Rakaj do t'ullë lek ndrejajnë dhe shumë i për i takon njërë vlasdis. Nga të përdimi ti dhe të përë ndoshta në do pokës petë. Gjuhën, sa e ka shumë dy pasarjesh dhe të një tjetër në brejim të një planta ka të rikëtë një katën të zvet e ka marrë të në bëjdu se në këllu nëse që stani stani tiri në fund balonet i shpejt që një mund nuk ka shumë të bëjdu. Loku i Rakaj, në ka të në ishte branë. O, asë, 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 Bradford. Asë, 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 ka dalë jashtë, që duke të ka një prege të thodë në këmë nga kartën. Nga dhe njërë zgorea nga vjasore për Kops. Që stani. Stani, në punë pasin. Në punë përë, në mërëgja. Nga një interceptim në dhe i Howard, në tërë ka dalë jashtë. Nga u ishojmë në sfondë të dy trajnerët, në shilët dhe dyre. Shabani në lojë, Rakaj do ndrojët. Shumë bërë mëllasisën e Kroatin. Të dy, Kroatin shumë fokusuar. Ja dhe gjuhet e lastit. Shino, Kamar Howard njësët vekteshi. Shabani, a të gjithë për e parë sot. Në kardër. Shabani, a të gjithë një kardër. Shabani, a të gjithë një kardër. Shabani, a të Malik Kato. Minute 10 sekund nga periuda e tret. Korea. Duket ka një faul nga Bekteshi. Mbajtje thot gjyqtari. Kovi nga vijan soj dhe kondi njerë të utës në 4-10 sekonda. Ndërkohë që Baletic duket kërkom pushim. Kërkom pushim, Baletic të trajnerit të utës kërkom pushim. Pra një avantaj me 6 pik nga skuadra të utës. Si dhe qo, ka në momente ku kërkom. Shpikë të në kodë që li pason të Kops. Nga dhe gjuhet e për 3. E lastës, e sakë, e ka marrë Howard. Asyën nga dy, ekipet nuk shfrydzon momentin jo të një mësim. Dhe Shabani, blokot. Dojnë nësë zbëntuar. Mirësisht asyën nga rytarët nuk është dëmtuar.
ka faul të Shabarit, duket të dyrët a dhe Gorea ka ndërhyrë, po edhe Kops. Duke do të rifur dhe një të nga dhja fundore, ma di jo, po, nga dhja fundore. Nga dhja fundore, po dhe në ka zvet, ajde të fustot nga dhja fundore, e ka Shabani. Pasin. Ka një dhe vërgjimi kader, kej që gjuhë në fund, Howard, zvet për tre. Nuk shëno, po dhe të da jashtë, da ka një një të ujtë, prega fundit është e kartë. Mbetet shtu pra prej pak në 3 minuta që pa ndryshuar rezultati, adhe këtë ashtë pak në parë. Asnjë nga dy skuadrat nga ekipet nuk ka përfituar, nuk ka shkuar për të shkëputur. Ja dhe të është në Shestanit. Po luan sot që jetë, po luan me ato që ka jetë. Edhe në bëjtë kërështarë për dhe pasë që po me për i të në pikë. Paul. Paul. E këtë duhet da kisha shmangu, Laskës sepse është personali 5, këtë dhe i thotë se nga gollë në fakt. Sepse... Shpalli i pari Laskës, gati Brown të një ndoj, për 7.6 sekonda që mbetën. Këtë da fusë për të organizuar shumë. Realizon Carter, shtu e ullë diferencën dhe njerë, ndërkohë që do të kemi një ndrim edhe të Vllaznia. Shikojmë ndrimin, ndërkohë është futur Brown pra tek te udhave Tinaj, tashmë të Vllaznin e lojë në vend të Carter. Shohim, 4 sekonda. Brown. Pasin, shpejt që Stani gjuan për 3, Shestani! Dhe shumë në Stani shumë në shtu, pa dhe që në bakën ligi i Brazilit që e qojnë ndeshën në shtesë. Në 8 sekonda që tishe duhet shumohje për dhe në fund që shkoje të shumohje po dhe të digje sekondat, ndërko që aji e konsumë shumë shpet dhe i la sekonda. Në kraun tjetër i flet Tinet, të cilin e futi në loj që të shkakton dhe personal, pasi nuk kishte personal e Vllaznia, do të dishte ko dhe do të fusë të kokë sërish nga vjansor, nuk do të kishte gjuajtje. Tina ishte pa personale, shtu hyndë në loj, të të një faun dhe nuk e zikon nga skon. Por e ndroj Carterin që të plantak se të kini kate personale dhe nuk mund të linde që ka konda i fallin. Shtu ka lërë Shestanin që nënde 3 fikshin që më pasë dhe pamë se si përfundoj periodat 3 me 3 fikshin sa konë fundit. Si të gjopë rikëthejmë dhe një të kloj periodat 4 është me plus 11 në këto në falin ndryshon, sepse është koshin i vlefshëm, që që është me 9 pikta një diferencë, 68 në 59. Ndërkohë që kemi një ndrim, Bradford në loj. Êshtë pak nervosa një plantak. Këtë dhe të vrinë gjitharisë që ka përnuar ndrimi, si të qofë. Carter, aty, mes të gjithë, gjuën. Ndërë vetëm nga bejnë, në gjuën hapë në jashtë, 6 sekonda. Në rakaj. Dhe, kodë që, po në njërë për të udhën sepse janë djegur sekondët pa gjuaj dhe rështë një drejtë koqit. Riga Fonur Ashmer dhe gjatë përshim të janë të këtë gjithën më digjoni atë që kërkoj unë, jo që fardoni ju. Drohet anë i Rakaj, 68 me 59 minuta nga përfundimit të takimit. Dhe të ndrejt vetë gati për ndrejtë. Brown. Kohen, Gorea. Kovës vjen nga të blokë, Brown. Dhe bloku, orë zjetë kaun tjetë Brown, gjuën. Në sakë. Në kështë... Carter. Kërkon një blokë. Së posot post Howard. Në vjen bloku në zvet. Në kështë e luan një në një. Carter për zvet. Kërkon një vizje... Vigra për koshin të nuk ka në kate. E që bishme. Sa ka shënua. Dhe ka jave kohë. Po në një të shënua. Sa ka shënua. Dhe rjodën e 2 dhe 3. Ka shënua pra.
Brown, pasën të kësë në goli, gjithon e rëthor nga 2 vetë, në fund e gjithë në cekë të mundë në koshën, Bradford, në pasën, Carter, në fund, në realizon, Svet, ka fal, ka fal, bëndrimet e këvaz dhja, në këmbrejet e rake, që në kuzët ullet, për Carter dhe Howard dhe se të këtë uta ullin një sena gollet dhe frutit Hamati Gjuhet e pardën dhe sakës vet dhe zhvërën se si kanë humbur përshimjen edhe në gjithë të gjithë e gjithë shumë një me trepisa dhe gjithë shka tjede Tani e ka ullur shumë të përqindje Tërko, diferences nga 10.7.6 Dhe ishte të uta Kitojen pra që të uta pas Ndeshjeve të kubës Dhe të duaj Radën 6 të Balkan League në transfert Tërko që në blokët e rëm Dërse në datë 9 Filon në fazë e vitë dhe kampionatë Pra që kalendari vazhdojnë të jetë në gjeshë për ta në kujtuar dhe fakt nëse do të kualifikohen për do tje në datën 1-2 dy finale dhe finale nëse arrim të stanë Hopes fet për 2 sak sak edhe në të zbjet i ndrojt Brown Sak, realizon në të majtën Ullë dhe njërë 8 pil diferenca 6 miliona nga fundi ndeshës 8 pil diferenca Se stanë Njërë një Gorea Jasko Shohen Hamati Hamati që në fund Që në pokën atje në cek Po është Gorea për 3 Pas pasimit dhe Hamadit Të një ka një faul Dhe nga Gorea Gjistari i bënë në shenj Dhe duke dhe personali ti i 4 Dhe Gorea Svet Svet Dhe një pasen të Bradford Dhe që dhe të bënë mënyrë punit Për dhjimu që non E ka marrë të në veç që stani Ja dhe në rrje ka pas Dhe goj Lasku Me ta veç Sakt Ta një e gjenë qartësin në sur Po shkëpotit pak në pak Këtë personaleve Në kërën pra Jasku Në kërën një 5 minuta shku Të ullë dhe të rrëjt ashoj Ta mbaj mbi 12, mbi 13 E apo Siciana Kolis me plus 15 Në do shkërën një momentin e palit Ndaj se stani Ka shkaj një rinjë nga pas Një gjithë dhe të pejnë dhe kjojë Ndo se të rishojnë një në pas E bu levizja e karte E meritone dhe kosh Levizja vërtet e ka përë burë dhe piruetë në fund E qëtu jemi linje në 13 pik diferencë Ka rritë dhe në 15 plus Të uta Dukujtuar faktin Sësit vazhdia Gjatë E dhe spartë dhe dytë Arritja jo në plus 20 Se stani Ja dhe vërtimi E që Sot minuta shumë në efektive që shëstarin Dhe një bloka një poshtë, një pasë Njësët Lasku Dhe ndje Kamati dhe Brojles Në po që Shonë që të vendosë gjithtarë Dhe shkosi regull Shkosi regull Nga përseritja Ja dhe shojë moment Dhe gjuajja Lasku
ndodhi një herë. Nuk ka kosh, nuk ka vend gjë dia tash. Shumë tash një gjë dia për Laskun. Në moment mirë. Ka i Daudës, një avantaj i pjesëshëm gjatë kësaj periode. Nuk e shfrytëzuar që Vllaznia po shkon pak, shumë pak. Dhe shtu shkëputet. Nga dy shkon Lasku, Shkëri dhe kapën e 66, Bradford. Shkëri Howard, dhe lep në brejaj. Dhe përton tani, në dojtë pasën të Howard, rinë të realizoj, 8 dhe kapën e 68, nëse që stani, në të 3 minuta, 20 sekonda. Hopes, Vizja e Kopë, se ka umër topin, pas i shpejit, Bradford në gjithë tonë, në fundit, Juan, dhe nuk ka kosh, vetëm dy gjuhet e gjira, në kohë që Bali t'i kërkon pushim, kërkon të tjet, kërkon pushim, është personali 4 si skuadrë për të hutën, një dëgjojm pak, një nuna, po, në një shë, një këm, të huta, letë themi e ka hedhur, një hape ka hedhur drejt fitores, diferenca është tani plus 15. Dhe e dyta e saktë Bradford. Ul tani në 14 pikë, kështu qoftë. Është një paraqitje të shumë mirë sot e Vllaznis, pa kujdes, ja pas dy do të jetë vërtet një skuadër shumë e vështirë për të mundur. Brojles. E minuta mbetët. Shkojnë, nga marë Bradford. Bradford e kalon në për një mund Brojles. Nga dhe kinja ti, Delja është lekë në brejërë. Nga dhe gjuën dhe pasi një fjë e ka dhe. Ja, mirë e ka dhe, në që u pozionua, gjithë mbrojtë të KI, por harruën të shkoshit, dhe ja ka një diferenca dhe një në 12 pik, që stani. Ishte koshi i karterit, pra. Brojles, dhe Kamati. Kamati gjithë në gjithë jashtët, që stani. Kamati, në fund pasin të Kops. Sekundin e fundin e kanë shkatuar. Paul, se vëllë në fundë të sinë të Daudës, pa? Dhe të ashtu do të këtë bygjë dhe bira Kops. Bygjë në të 22 sekonda nga fundi. Në të ishë kërëron më të mirën të këtë skuadrë e ti planta. Po e dhe në ndeshe parë, të në të vitë. Shumë nervos ka qenë për disa momente gjatë ndeshës dhe për disa detaje. Dhe të dygëm, sakë, Kops, që dhe një diferenca shtë në plus 14. Bradford. Në lekë në drejë. Pasin. Dhe Kops. Ja dhe juaj dhe Howard. Sakë të para. Ja i ka pëtësur 5 personalit të uda, kështu që zdo falë në fyshë është juaj dhe. Rajzon Howard, 2-2. Një diferenca, shumë t'i janë shumuar 86-74 kërëdisht. Po ritmi duket sigur rakëm, shumë nga mesi për jetës 3 dhe sigur. Do të këtë që gabimi i Vllaznisë nuk besoj dhe në fund. Qëtë diferenca, dhe gjatë për jetës 3, dhe gjatë për jetës 4, ishte gjithë në të 6 pik, të 5, të 6, 7 pik. Dhe vetëm pas 5-6 minuta dhe para të periodës 4 është të putë e uta që arri dhe në plus 13, plus 15 apo si që janë dhe tani në plus 12 tani 2 minuta nga fundi
pas në Romi do të jemi protagonistë poshtë në parket. Do të kemi të lëshë Amani dhe Rishkep në duart. Na kanë një vllaznis. Gjullabime e fotokopje me njëra tjetërën. Nga një ekran e kraun tjetër. Ndërsa Tauta kërkon sërish pushim. 1.39 sekonda mbeten nga fundi ndeshjes. Me 14 sekonda. Kamat Bedford. Një gjuan për tre. Dhe shumë, dhe shumë, dhe shumë. Nuk e zgjatë shumë pushim, po me një pas blokët. Sa po ka marrë topin nga shkuar, nuk e shpenzuar shumë, e ka ujrë të një diferente në 9 pikë. Shkuar Fox, Lasko, edhe një Broiles. Në të që kërkon Fox e ditë poshtë. O, nga mbëjtën e Rakajt, nga dhe gjuhet e Fox. Sa! Sa! Ah, në në që shokë, Fox. Nga Zani, që tre. Sa! Sartë edhe Laz... Ka një në 8 pik, 88 me 80. Kojnë. Kristani tiri vërën shenë Hamadit, presi, kërkon që të dikë sekonda. Lasku, Kristani të një... Ka dhe gjojt e ti për 3, dhe vërën e parë, ka mërë Lazani. Pasin të Bradford. Kërkon të një Bradford. 35 sekonda gjithse. Gjeljash, Howard, Lazani dhe përton nga pje fundore në Gjeljash, Bradford, Rakaj, ka muzi për tre, Shtupër, dhe Shenon, dhe ka Shenon, 24 sekonda, mbetën vetëm 5.88.83 diferencë, mirë për sekonda ka pak, 7.10 sekonda, fal, Lazani fal, shohem tani, është personali 4 si skuadë për Vlaznin, dhe duhet a shkaktojnë për fall taktikë sepse duhet ndalonin kohën pra mirë për duhet hynden bonus 5 pik diferenca 88 me 83 15.9 sekonda gjise dherë në fundin e ndeshës përme ka shëstan shojmë 20 sekonda dhe shëstani në djekë sekonda në tribunët e ti pasë ka Broiles dhe kështu mbjullet, pra kështu mbjullet 88 balë Vlaznis e bunë, për letë bunë me shumë emocion si do mos të pjesën e dytë do të përpak sekonda me një të pjesën e pjesën me të të rëmisë